Shërbimi i transportit të autobusëve ndër qytete premton përmirësime të ndjeshme për udhëtarët. Kujtim Mema, kreu i shoqatës së transporteve interurban, u shpreh se kërkojnë që në përmbushje të këtij kriteri të vendosen autobus të prodhimit mbi vitin 2000, të krijojnë terminale moderne si dhe të vendosen stacione përfundimtare. Qëllim rritjen e sigurisë së jetës së qytetarëve me qëllim rritjen e nivelit të cilësisë shërbimit në transportin e udhëtarëve me autobus dhe me kosto më të ulët në këtë lloj shërbimi. Garantojmë inventarin e nevojshëm të autobusëve për realizimin e këtij shërbimi në përputhje me nevojat e udhëtarëve dhe tregut. Propozojmë që si vit prodhimi dyshemë i autobusëve të jetë viti 2000 e sipër. Realizimi i këtij angazhimi do të jetë hap pas hapi deri në vitin 2016, deri në fundin 2016. Ndërkohë, përsa i përket vonesave dhe biletave, Mema premtoi se edhe ky fakt do të ndryshojë së shpejti. Këto linja ndërqytetase, ato pasagjerët që duhet ta marrë transporti i linjave të vendosur nga bashkitë përkatëse, të cilët operojnë me biletën të caktuara sipas standardit që ne jemi sot, këtë bilet ne nuk e kemi marrë dhe linjat kanë qenë të pa frekuentuara nga qytetarët si kanë hyrë në këto furgonat. Në Shqipëri qarkullojnë rreth 5000 autobus të cilët bëjnë linja me të gjithë qytetet e vendit. Shpesh drejtues të autobusve janë ankuar për konkurrencë të pandershme nga ana e drejtuesve të furgonëve.